Në bazën eksperimentale prodhuese të qendrës së transferimit të teknologjive bujqësore në Korçë u zhvillua dita fushore, ku fermerëve dhe tregtarëve të inputeve bujqësore ju prezantuan kultivar të grurit, elbit, patates, fasules, perimeve dhe bostanorëve, si pjesë e demonstrimeve vjetore të teknologjive dhe varieteteve të reja. Përmes fushave krahasuese u prezantuan rezultatet e kultivarëve me performancën më të mirë, u ndan praktikat më efikase të kultivimit dhe u promovua transferimi inovacionit drejt fermerëve, me synim rritjen e produktivitetit, cilësisë dhe konkurrueshmërisë së prodhimit vendas. Pjesë e aktivitetit ka qenë edhe zëvendës ministri i Bujqësisë Arjan Jauplari, i cili vlerësoi punën e kryer për një bujqësi më moderne dhe të qëndrueshme. QTB-ja Korçë është një nga QTB-t e veçanta nga 5 QTB-t e tjera, edhe për profilizimin e saj, por edhe për punën dhe seriozitetin që kanë jo vetëm QTB-ja dhe specialistët e saj, por dhe fermerët e Korçës, të cilët punojnë në këto fusha jo sot, por historikisht. Dita fushore ka të bëjë me atë që ne vim te fermeri, vim te prodhimi, vim te praktika, vim tek standardi, vim tek cilësia dhe vim tek tregu. Qendra e transferimit të teknologjive bujqësore në Korçë vijon të jetë një urë lidhse mes kërkimit shkencor dhe fermerëve, duke sjellë në terren teknologji të reja dhe zgjidhje inovative për një bujqësi më moderne dhe të qëndrueshme.